që ka më për barësu? Ja, ati, do më thëmë, bëndë të posa që nuk kemi, por të rjeshta, të rata 7, për të bëgjë rapsirë që nuk ka njësë në karotin, në gjithë me karigetë të tjera. Po do më thëmë, bëndë të posa që për të gazën në për personat që në karigetë të nërë të nuk ka. Po të bëndë në salë dhe të shimbojë? Do më thëmë që ka vënë për barësu? Ja, ati, do më thëmë, bëndë të posa që nuk kemi, por të rjeshta, të rata 7, Ce primești sau ce primești? Asta e o chestie, dacă deschimi...